Lufta e Ukrainës ka një ndikim të rëndësishëm në tregtin botërore të armëve. Në raportin e tij të ri, Instituti Ndërkombëtar i Kërkimeve të Paqes në Stockholm krahason periudhën nga 2019 deri në 2023 me atë nga 2014 në 2018 dhe gjen ndryshimet shumëta, ndonjëherë dramatike. I importet e armëve në Evropë gati janë dyfishuar, kryesisht për shkak të luftës në Ukrainë. Pjesa më e madhe e dërgesave të armëve në Evropë, ose 55% e tyre, erdhi nga SBA. Kjo është 20% më shumë se në periudhën 2014-2018. Kjo është një shenjë qartë se Evropa është bërë edhe më e varur nga SBA. Do me thënë se SBA po zgjeron pozicion me saj drejtues. Falë rritjes e eksporteve në Evropë, SBA rriti të rrisë eksportet e saj globale të armëve në 17%. Edhe pjesa e SBA-s në tregtin ndërkombëtar të armëve u rrit ndjeshëm nga 32 në 42%. Në mbar botën, SBA ka furnizuar në 107 vende me pajisje ushtarake, më shumë se në çdo periudhë të mbarshme 5-vjeçare. Dhe kjo i bën Shtetet e Bashkuara kampione të botës. SBA-ja ka zgjeruar rolin e saj global si furnizues armësh, një aspekt i rëndësishëm i politikës jashtme të këtij vendi. Dhe kjo po ndodh në një kohë kur dominimi ekonomik dhe geopolitik i SBA-s po sfidohet nga disa ekonomi po zhvillohen me shpejtësi. E çuditërisht në vitin 2023, Ukraina ishte importuesi më i madh i armëve në botë. Nuk është çudi që midis vendeve evropiane, Ukraina ka rritur në mënyrë dramatike importet e saj të armëve. Dërsa në periudhën 2014-2018, i importi sa ishte modest, pjesërisht për faktin se prodhonte vetë shumë armë dhe nuk ishte nevojë për import. Në periudhën 2019-2023, në kohën kur Rusia filloi luftën okupatore, u bë importuesi katërt më i madh në botë pas Indisë, Arabisë Saudite dhe Katar. Importet e Ukrainës janë rritur rreth 6600%. Ndërsa, nësa shikon vitin 2023, Ukraina ishte importuesi më i madh i armëve në botë. Në të njëjtën kohë, duhet theksuar se termi importues është disi jo i saktë, sepse dërgesat në Ukrainë nuk ishin vetëm shitje, por edhe dhuratar. Furnizuesit kryesor të armëve për Ukrainën në periudhën 2019-2023 ishin SBA me një vëllim prej 39%, e ndjekur nga Gjermania 14% dhe Polonia 13%. Pesë eksportuesit më të rëndësishëm të armëve në botë janë SBA, Franca, Rusia, Kina dhe Gjermania. Megjithatë, rendi ka ndryshuar nga viti 2014-2018, që lidhet edhe me luftën e Ukrainës, sepse Franca ka zvendësuar Rusinë në vendin e dytë, ndërsa eksportet ruse kanë rënë ndjeshëm me 53%, eksportet franceze u rritën me 47%. Numri vendeve që marrin pajisje ushtarake ruse ka rënë po ashtu në mënyrë dramatike, ndërsa në vitin 2019, 31 vende tjera blen armë nga Moska. Në vitin 2023 ishin vetëm 12. Më të rëndësishmet janë India dhe Kina. Këto dy shtete kanë vazhduar tregtim me Rusinë, edhe kur bëhet fjalë për mallra të tjera si nafta dhe gazi. Në raste tjera, Shtetet e Bashkuara dhe vendet evropiane ushtruan presion mbi blerësit e mundshëm të armëve ruse. Një shembull është Egjipti, i cili donte të blinte avion luftarak rus dhe ishte nën presion nga SBA-i, ndërsa tani është drejtuar Francës. E ndërkohë, Parisi dëshiron të përdor fuqinë ushtarake sa herdoj, pa u varur nga armët e vendeve tjera. Që kjo të jetë mundur, nevojitet industria armëve, por për të ruajtur atë, Francës i duhen eksporte. Ndryshe gjithçka do të ishte shumë e shtrenjtë. Eksportet franceze të armëve janë rritur ndjeshëm gjatë 10 viteve të fundit. Avion të luftarak Rafale po shiten veçanërisht të mirë, sikur edhe mendecë dhe fregatat nga kantieret franceze. Blerësi më i madh për Rafale ishte India, e cila bën tregti me Rusinë, por edhe me vendet perëndimore, ndërsa Evropa pothuajse dyfishoi importet e saj të armëve. Afrika ka përgjysmuar pothuajse importet. Rënja e importit në Afrikë është kryesisht rezultati i importeve, duke që më të ulta dy vendeve më të rëndësishme importuese, Algjeria, e cila përbën 77% të importeve të armëve, dhe Maroku, i cili përbën 46%. Furnizuesi më i rëndësishëm i armëve në Afrikë është Rusia, e ndjekur nga SBA dhe Kina. Prandaj Afrika është një rajon që vazhdon të blej shumë armë nga Rusia. Është një rajon ku Rusia po zgjeron pozicion në saj ushtarak, kurse Gjermania mbeti në vendin e 5 në listën e eksportuesve më të mëdhenj. Rajonet kryesore të eksportit të armëve gjermane janë lindje afërme dhe mesme. Megjithatë, eksportet gjermane të armëve kanë shënuar rënje me 14%.
Por anë është relativ, sepse periuda e kaluar 5 vjeçare ishte jashtëzakonisht e suksesshme, për shkak të porosive të mëdha, veçanërisht në ndërtesave. Sipas publikimit Deutsche Welles, viti 2023 ishte një vit veçanërisht i mirë për industrinë gjermane të armëve. Sigurisht kjo ka të bëjë me ndihmën e armëve për Ukrainën, por ka të bëjë edhe me dërgimin e ndërtesave në Singapur dhe fregatave dhe korvetave në Izrael dhe Egjipt. E megjithatë, katarritje drastike të tregtisë së armëve, gjendja në Ukrainë është e tmerrshme. Sipas Manuela Kasper, bora në Bahmut është mbuluar nga gjatë. Prej muajsh trupat ruse tentojnë të marrin qytetin e vogël në lindje të Ukrainës. Sulmet vijnë nga të gjitha anët, të mbështetur nga trupa brutale edhe të milicëve pande. Shtëpitë dhe rrugët bombardohen pa mëshirë, pa marrë në konsiderat viktima civile. Para sulmit rus në Bahmut jetoni 70.000 vetë. Se sa jetoni sot aty nuk di. Ata që kanë qëndruar nuk dorëzohen, por të mbështetur nga trupat Ukrainas e luftojnë për lirinë. Qytet në tyre të vogla ta nuk duan ta lënë dorë të armikut. Bahmut është kthyer në simbol të rezistencës e guximit të Ukrainasve. Nuk mund të mbyllim sytë para asaj që po ndodh në tokën evropiane. Vrasje, tortura, përdhunime. Lufta nuk është abstrakte. Në luftë vritet, popullsia civile bëhet viktimë. Në Bahmut, Butsha, Irpin, Mariupol, ne gazetarët kemi detyrimin të dokumentojmë këto tmerre. Në një kohë që nuk duhen zbutur informatat e sakta apo tjetërsuar ato. Natyrisht të vazhdojmë të raportojmë se si popullata civile në zonat e luftës arrin të përballojë jetën në bombardime të rregullta. Një jetë në cilën asgjë nuk është simpatik. Një jetë ku njerëzit megjithatë dinë të ruajnë momente të fortë gëzimi. Informacionet që vijnë nga fronti i luftës janë të shumta, po çfarë janë të vërteta dhe çfarë janë gënjeshtra? Kjo nuk është gjithmonë e lehtë për të identifikuar. Aq më tepër në kohë lufte. Gazetarët tanë që raportojnë nga Ukrajina nuk kanë vetëm një nga punë më të rrezikshme, por duhet verifikojnë edhe pamjet e videove së bashku me redaksit e tyre, të flasin me dëshmitarë, të verifikojnë fakte, të vendosin kontekstin e duhur dhe zbulojnë informacionet e rënë. Për ditë ata i hynë rreziku të bëhen vetë viktime luftës. Punë e tyre meriton nderimin më të lartë. Është pikrisht gazetaria e pavarur që u shkakton frikë diktatorëve. Prandaj Putin përpiqet me të gjitha mjetet e disinformimit të pengoj publikimin e të vërtetës në lidhje me agresionin rus në Ukrainë. As bota, as popullsia ruse nuk duhet informohet për të vërtetën. Sa viktima civile ka kushtuar invazioni rus? Apo sa të larta janë humbjet e ushtrisë ruse? Në këtë pikë gënjehet, falsifikohet dhe heshtet për atë që nuk përshtatet me propaganda ruse. Kur presidenti rus Vladimir Putin urdhëroi pushtimin e Ukrainës, ai parashikoi një pushtim të shpejtë te kryeqytet Kiev dhe një ndryshim qeverisë shumë e ngjashme me atë që bën sovjetikët në Hungari në vitin 1956 dhe Çekoslovaki në 1968. Por lufta vazhdon ende dhe askush nuk e di se kur dhe si do të përfundojë. Faleminderit.